Të hënën Komisioni Parlamentar i Ligjeve shqyrton dekretin e presidentit Nishani për rishqyrtimin e ndryshimeve ligjore për gjykatën e lartë, dhe Partia Demokratike i bënde një thirrje mazhorancës të tërhiqet nga ajo që miratoi në dhjetor. Sipas Eduard Halimit, drejtuesi i Departamentit të Drejtësisë në Selim Blu, projekt ligji nuk nxit ndërtimin e konsensusit për reformën e drejtësi, dhe kimerda e presidentit të Republikës kompetencën kushtetuese të përzgjedhjes së kandidatëve për gjykatën e lartë. Pra një model i cili sigurisht nuk ka të bëjë as me demokracinë parlamentare, as me funksionimin e shtetit, por me një që nuk e ka zgjidhur konfliktin me presidentin, siç shifet. Përkundrazi e kanë, përkundrazi e kanë rënduar akoma më tepër. Majoranca e ka një shans, sepse presidenti e ka kthyer ligjin në parlament që edhe nën dritën e marrëveshjes 24 dhjetorit, pra të hartimit ligjeve me konsensus, ta rishikoj këtë ligj, ta rishikoj marrëdhënien që ka me opozitën, të rishikoj marrëdhënien që ka me presidentin e Republikës dhe me gjithë aktorët e drejtësisë, në mënyrë që reforma në drejtësi të jetë gjithë përfshirëse, konsensuale, po të jetë edhe e gjatë në kohë, pa të rezistoj kohës pavarësisht se kush do të jetë në pushtet sot apo nesër. Partia Demokratike po pret edhe që shumica të pranojë zbatimin e rezolutës së 24 dhjetorit përmes ngritjes së dy komisioneve të përkohshme që ajo ka propozuar. Shpresojmë që do të shprehet brenda këtij afati 10 ditor dhe në mënyrë të menjëhershme ne kërkojmë që pikërisht kjo marrëveshje të gjejë zbatim në praktik. Pra, në rastin e dekriminalizimit të gjenden të gjitha rrugët e duhura për që kjo gjë të ndodhë për administratën dhe për parlamentin aktual, por dhe të mos përsëriten të ardhmen, dhe nga ana tjetër të mbyllen të gjitha shtigjet ligjore që mund të përdor kryeministri me arrogancë për të refuzuar vendimet e gjykatës kushtetuese apo të gjykatave në tërësi dhe për çështjen e komisioneve hetimore parlamentare që të mos rrim, siç edhe tham pak më përpara, që të kalojë një vit dhe pastaj ne të kthehemi në vëmendjen e publikut një ngjarje të rëndë e cila ka interes për publikun. Halimi po kureson grupin e punës lidhur me zbatimin e vendimeve të gjykatave dhe çështjen e funksionimit në kohë të komisioneve parlamentare. Ai tha se nuk do t'i imponojë një model shumicës, por do t'i vijë në tavolinë disa të tilla nga vendet europiane.